Fshatrat e Bulqisës vijojnë të përballen me gjendjen e amortizuar të rrugëve që i lidh ato me qendrat urbane. Kjo është rruga që lidh fshatrat e Gollobordës me rrugën nacionale. Kjo rrugë e cila përdoret edhe për të kaluar në shtetin e Maqedonisë së Veriut, sipas drejtuesve të mjeteve dhe banorëve nuk mirëmbahet. Gropat e mëdha të shfaqura në të gjithë gjatësinë e kësaj rruge e bën kalimin e të tepër të vështirë. Banorët thonë se prej 4 vitesh askush nuk ka ndërhyrë më në riparimin e saj. Më problematike situata paraqitet gjatësinës së dimrit, ku ka rreshje shirash apo dhe ngrica, e në këtë mënyrë kalimi në të në shumë segmente bëhet thuajse i pamundur. Rruga skandal, as vetë dorë kush në tonë bot, zunë me ditë që shbohet. Kjo ka 5-6 vjetë që këtu, ma kese ka qenë, së ave me në ngru kush, pjesën në nalë, jashtë kufinit. Qishtë e ka bon firma atërës, së morë kush me ta. Gjendja rrugës është shumë e keqe, ju për shifni vetë. Është nuk mirë mbahet mirë nga ato që morin fondet dhe morin fondet për të rregulluar rrugën. Kjo vazhdimisht këtë ka pas. Vazhdimisht këtë mirë mbajtje ka pas. Nuk e ka pas mirë mbajtjen e mirë. Vazhdimisht e kemi pas problem, makinat pse defekte, për ditë metëm tek mekanikët, duke rregullu makinat. Edhe kjo gjendje është, nuk ka ndryshim fare. Punëtor s'ka fare për të mirë mbajtur rrugën. Asnjë s'përgjigjet për të. Edhe kjo është gjendja. Kjo rruga e Gollobordës. E rruga e Kufirit edhe rruga e Gollobordës. Të dyja. Ne kemi edhe rrugën e Kufirit poshtë, edhe rrugën e Gollobordës ashtu. Thonë të rregullojmë, se rregullojmë. Që çfarë premtimi? Fondet i morin. Edhe rruga nuk rregullohet. Kërkojnë taksat e makinave, gjitha i paguajmë në rregull. Kurse rruga nuk rregullohet, nuk mirë mbahet. Për zotin gjenja rrugës në këtu këne është cop-cop, grëpa-grëpa, dërë s'kam vunë. Unë nuk e di se që atë bëjnë me këtë popull. Vje vera, pluni mothë, vje dimni cop-cop, kjo punë nuk është të mërë veshtë. Populli shkret dhe i fërë strukturën, ujë, drita, rrugë, që to dumne, s'dumë gjënë tjetër. Të e në cop-cop, si që shënë në vetë. Në prikë ura që ne si të pakën që ki fshatë që tu të kishtë vunë pak dërë, tu s'ka vunë dërë kërkush. Aksi në fjalë përdoret edhe për të lidhur dy njësit administrative, ato të Bulqisës dhe ato të Librazdit.